Vllazër dhe motra shqiptarë, ju që jeni të pranishëm këtu dhe ne e mbanë botës në mërgim. Mërgimi është një shpendë gravicionën, rembyse, që të rembën gjuën, kulturën dhe traditën shqiptarë. Prind të dashur, mos e jeni që fëmija ju tua të merë të mirat shqiptarë. Është një shembull i rrallë të shqiptarët në mërgim. Ftojmë rapsodin nga Shqipëria, Xhelosh Hajdari dhe vajza e tij Voglushën, Kristina Hajdari, me një këngë shqipe.